Presidenti i Republikës Ilir Meta ka vendosur të zhvillojë një protestë në datën 2 mars në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Kryetari i shtetit ka ftuar të gjithë qytetarët që të bashkohen kësaj thirrje. Duke cilësuar si një beslidhje me popullin, Meta u shpreh se shumë shpejt nuk do të ketë vetëm një institucion në mbrojtje të Republikës, por të gjithë këto institucione që janë në bulevardin Dëshmorët e Kombit do t'i kthehen popullit shqiptar. 2 marsi do të çnojë aksin e parë të paprecedent të një kryetari shteti. Edhe opozita do të jetë pjesë e manifestimit ndërkombëtar të thirrur nga presidenti Ilir Meta. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka njoftuar të gjitha degët e partisë në vend që të hënën, më datën 2 mars, të marrin pjesë masivisht në tubimin për mbrojtjen e kushtetutës dhe Republikës. Në një komunikim zyrtar dërguar gjithë krerëve të degëve të Partisë Demokratike, Basha shpjegon edhe arsyet se pse manifestimi është i rëndësishëm për demokratët, opozitarët dhe çdo qytetar të vendit. Në mesazhin për drejtuesit lokal të partisë, Basha shkruan ndër të tjera: "Si qytetar që duam që vendi të bëj hapa përpara drejt konsolidimit të demokratisë, duhet të përgjigjemi çdo thirrje në mbrojtje të kushtetutës dhe funksionimit demokratik të institucioneve të pavarura. Prandaj unë e mbështes tubimin e thirrur nga presidenti për kushtetutën." Edhe në Durrës, Elia Blu konfirmon pjesëmarrjen në protest, duke u treguar e rezervuar mbi dhënien e një informacioni të detajuar. Burime zyrtare pranë Partisë Demokratike të qytetit bregdetar shprehën mbështetjen për këto manifestim, duke argumentuar me gjendjen aktuale të vendit, ku arsyet për të protestuar janë të shumta. Njerësh, demokratët dursak nënvizojnë faktin se kjo nuk është një protestë organizuar nga forca politika. Në faqen e Partisë Demokratike të Degës Durrës në rrjetin social Facebook nuk ka asnjë njoftim mbi 2 marsin, ndërsa përfaqësimi nga qyteti bregdetar nuk do të mungojë.